Zotri Sani, më tregoni cilat hapsira janë funksionale për momentin në Vardar Film dhe më tregoni në cilën hapsir ne aktualisht ndodhemi. Si që te ka më herët, gjendja ka qenë institucionit e mirëveshme, që nga dita kur ka marrë. Dhe në shumice e hapsirave, për edhe ato profesionale, kanë qenë të përdora kryesisht si magazina, ose si hapsira ku i kanë ruetur disa nga eksponatët ose disa nga gjërat tjera. Që nga dita e pare kemi pjesë e strategjisë, pjesë e qëllimeve tona kanë qenë këto hapsira të rifunksionalizohen. Një nga ato hapsira është edhe këtu që jemi kinosala, që në bas 25 viteve e renovojmë. Dhe me thonë, u deshtë shumë mund të edhe jashta procedurave edhe mund të vullnetar, personal, implikim personal, që disa pun të realizohen, të shblokohet dhe të kompletohet kjo kinosal dhe të lëshohet në përdorim dhe të jetë në shërbim të punëtorve të filmit dhe produksioneve në realizimin e projekteve të tyre filmike. Dhe ja ku jemi sot, kemi interjer krejtësisht të me thonë, të ri, bukur, po. Kemi pajisje të reja, duke filluar nga projektori, panoja, surround sistemi, edhe gjithë qirat janë, të me thonë, të reja, edhe kryesisht kjo tani më funksionon, kjo kinosal, dhe qëllimi jonë, kryesor, dhe me thënë është tani të luftojmë për të siguruar mjete nga fonde të ndryshme për të siguruar një DCP me qka kjo do të kompletohet në aspektin profesional dhe këtu atëherë do të mund të realizohen edhe test projekcione, kontrol projekcione nga producentët, nga produksionet që janë për ekipet të destinuame dhe atëherë do të kenë edhe produksionet një vend, për shembull, ku do të mund të realizojnë këtë pjesë të punës së tyre. Tani kryesisht ato e bëjnë në kinot private.